Bonjour la huitième, përshëndetje klasa e 8. Pour cette semaine, nous allons voir les expressions avec le verbe avoir, l'atelier langue en ce qui concerne le but, l'antériorité, la simultanéité et la postériorité. Et en ce qui concerne la civilisation, nous allons voir une chanson, Mes chemins à l'envers, par une chanteuse québécoise. Pra, përsa i përket kësaj jave, do të punojmë kryesisht me gjuhën, do të shikojmë shprehjet me foljen kam, gjithashtu shprehjen e qëllimit, vendosjen e veprimeve para, përgjatë apo pas veprimeve të tjera, si edhe nga pikpamja e qytetërimit do të shikojmë një këngë nga një këngëtare nga Quebeku, që quhet Mes chemins à l'envers, ose ndryshe rrugtimet e mia të përmbysura, ose që kthehen në pikën e nisjes. Donc les résultats de l'apprentissage, kështu që rezultatet e të nxënit do të jenë si më poshtë. Repérer et employer les expressions avec avoir, pra do të gjejmë dhe do të përdorim shprehjet me foljen kam. Exprimer le but, shpreha e qëllimit. Exprimer l'antériorité, la simultanéité et la postériorité, pra do të shprehim veprimet që ndodhin para, përgjatë dhe pas veprimeve të tjera. Associer les photos au mot de la chanson, pra do të lidhim fotot me fjalët e këngës. Compléter le texte de la chanson avec les mots donnés en cédant des sonorités. Të plotësohet teksti i këngës me fjalët e dhëna, sigurisht duke u ndihmuar dhe nga rimat, si dhe associer les expressions à leur définition, të lidhim shprehjet me perifrazimin e tyre. Përsa i përket përdorimit të shprehjeve me foljen kam, ne i pam ato javën e kaluar në tekstin që morëm j'ai eu chaud, nous les avons souligné aussi, i në vizuam ato, sot do të shikojmë në detaje, pra ato që janë më të përdorshmet në frëngjisht. Alors, avoir faim, ka muri, avoir soif, ka metje, avoir sommeil, më vjen gjumë, avoir froid, kam ftohtë, avoir chaud, kam vap, avoir peur, kam frikë, avoir honte, kam turp, avoir raison, kam të drejtë, avoir tort, kam gabim, avoir besoin de, kam nevojë për, avoir envie de, kam dëshirë, avoir l'intention de, kam dërmend, avoir l'air, kam pamjen ose dukem si, avoir de la chance, kam fat, avoir mal a, kam dhembje. I keni të ilustruara një pjesë prej tyre dhe me foto. Ajo që duhet keni parasysh është që tek shprehjet ku kemi para fjalën d, do të kemi kujdes, sepse ajo përshtatet në gjeni dhe në numër me emrat që do të shoqëroj. Par exemple, avoir besoin d'un stylo, d'une règle, avoir besoin de la règle, etc. Pra, në varësi të gjinisë të numrit, d do të përshtatet dy, de la apostrof apo d. E njëjta gjë vlen dhe përpara fjalën a tek avoir mal a. On dit, pra ne themi, avoir mal à la tête, kam dhimbje koke, avoir mal au bras, kam dhimbje krahu, avoir mal au dos, më dhembin dhëmbët, e kështu me radhë, pra duke u përshtatur në gjini dhe në numër me emrat që do të shoqërojnë, gjë që e kemi parë dhe në vitet e kaluara, pra nuk është diçka e re për ju. Gjithashtu, duhet kemi parasysh që po flasim për avoir të pa zgjedhuar. Normalisht nëse do t'i vendosim në fjali, nuk do të përdorim avoir kështu siç është, sigurisht që do ta përshtasim sipas vetave që ne dëshirojmë t'i përdorim në fjali. Për t'ju lehtësuar, ju kam dhënë 3 kohë, një të së shkuarës, të tashmes dhe të ardhmes, për t'i rifreskuar njohurit në mënyrë që t'ju lehtësoj përdorimin e tyre në fjali. J'ai eu për passé composé, j'ai për prezent dhe futur, j'aurais e kështu me radhë për të gjitha vetat. Mëtej, në tekst keni dhe shprehjen e veprimeve në raport me njëri tjetrin. Këtu në fakt teksti ju rikujton se si t'i përdorni ato. Unë ju kam darë në kuadër të fjalisë së thjeshtë dhe në fjalin e përbër. Alors, avant, lors de et après. Quand on veut exprimer deux actions exprimées par la même personne, on peut utiliser avant de ou de apostrofé, lors de ou après. Pra, mund të përdorim përpara se, përgjatë ose pas. Pra, për të vendosur veprimet në raport me njëri tjetrin kur kryen nga njëjti person. Atëherë, avant de plus aktivité à venir. Pra, do të përdorim para se plus një veprim që do të zhvillohet më vonë. Kështu, je me brosse les dents avant de dormir. Unë i laj dhëmbët përpara se të fle. Pra, veprimi i parë është larja e dhëmbëve. Veprimi i dytë është gjumi.
Kështu që përdorim avant de pra përpara një veprimi që ende nuk është bërë, pra që do të ndodh. Si kundër, après introduit une action passée, je me couche après m'être brossé les dents. Pra, do të shikojmë që après është e kundërta e kësaj që tha më lart. Pra, do t'i parapri një veprimi që ka ndodhur në të shkuarën. Për shembull, je me couche après m'être brossé les dents. Pra, unë shtrihem të fle pasi kam larë dhëmbët. Pra, normalisht shtrihem pasi kam larë dhëmbët, do të thotë që i parapri një veprimi që ka ndodhur në të shkuarën. Kujdes me strukturën après plus infinitiv passé. Pra ose être, ose avoir e pasjedhuar, plus pjesoren e foljes që ne duam të përdorim në fjali. Për sa i përket l'ordre de, on peut l'exprimer pour deux actions qui se passent en même temps. Pra do ta shprehim atë ose do ta përdorim për dy veprime që ndodhin njëkohësisht në të njëjtën kohë. Nous avons appris beaucoup de choses intéressantes lors de notre voyage en France. Ne kemi mësuar shumë gjëra interesante gjatë udhëtimit tonë në Francë. Për sa i përket fjalisë së përbër, alors, ça c'est un peu plus compliqué. Kjo duket sikur është pak sa më e vështirë. Kështu, l'antériorité, pra veprimet që ndodhin para të tjerëve. Veprimi i foljes në fjalin kryesore ndodh përpara veprimit që ndodh në fjalinë e nënrenditur. Kështu do të përdorim avant que. Kujdes, avant que plus subjonctif. Je rangerai ma chambre avant que ma mère ne rentre. Pra, unë do ta rregulloj dhomën përpara se ime më të hyjë në të. Pra, është një lloj me atë lidhoren e shqipes, nëse i referohemi gjuhës tonë. Sikundër, la posteriorité, veprimi i foljes. Pra, veprimi që shpreh folja në fjalinë kryesore ndodh pasi të ndodh veprimi në fjalinë e fjalisë nënrenditur. Pra do të përdorim lidhjen après que. Après qu'elle a fait ses devoirs, elle regarde la télévision. Pasi ajo bën detyrat, shikon televizor. Pra normalisht veprimi après que në fjalinë e nënrenditur do të ndodh normalisht më pas. Pra fjalia kryesore, elle regarde la télévision, është një veprim që ndodh më pas, një veprimi të mëparshëm që shprehet në fjalinë e nënrenditur, që është bërja e detyrave. Sikundër, la simultanéité ou bien la répétition ka të bëjë me veprime që ndodhin ose njëkohësisht ose shpreh një veprim të përsëritur që ndodh vazhdimisht. Pendant qu'elle voyage, elle imagine de nombreuses choses. Për gjatë kohës pra që ajo udhton, imagjinon shumë gjëra. Ju kam dhënë dhe lidhja të tjera të cilat në tekst nuk i keni. Alors, en ce qui concerne le but, për sa i përket qëllimit, sigurisht do të shikojmë fjalin e thjesht dhe fjalin e përbërë. Fjalia e thjesht do të kemi këto parafjalë që do t'i përdorim për para foljeve në infinitiv. Pour, afin de, ou dans le but de. Në fakt janë lidhza të mirëfillta, pra për, me qëllim që, por normalisht do t'i vendosim përpara një folje të pazgjedhuar, pra në infinitiv. Alors, je vous écris afin de vous présenter nos excuses. Është një lloj sikur të themi, je vous écris pour vous présenter nos excuses ou dans le but de vous exprimer nos excuses. Pra, mund t'i përdorim në zëvendësim të njëra tjetrës le të themi dhe kuptimi i fjalisë nuk ndryshon. Sa i përket fjalisë së përbër, lidhzat janë të ngjashme me dy versionet që pam në fjalinë e thjeshtë. Pra, këtu ishim pra në frëngjisht ndahen në fakt sepse këto janë në fjalinë e thjeshtë, pour et afin de. Në fjalinë e përbër pour que, afin que. Kujdes se kërkon lidhoren mbrapa lë subjonctif. Je vous écris afin que vous nous excusiez ou je vous écris pour que vous nous excusiez. Vous avez l'exercice ici, page 77 du texte à travailler. En ce qui concerne la chanson Mes chemins à l'envers, rrugtimet e mia të përmbysura, vous allez voir une petite biographie, disons, sur Linda Lemay, qui est aussi une chanteuse, mais aussi elle interprète donc, et aussi elle écrit ses propres chansons. Elle a fait un album avec plus de 150 chansons, donc vous avez une petite information à gauche du
tekst. Pra, keni një informacion të shkurtër rreth këngëtares, e cila njëkohësisht edhe i kompozon dhe i shkruan, por dhe interpreton këngët e saj. Këngën do t'ju jap më vonë linkun që të mund ta kërkoni në YouTube për të plotësuar vendet bosh në të. Gjithashtu, fjalët që do të përdorni keni edhe tek ushtrimi 3. Do t'ju ndihmojnë dhe rimat për plotësimin e saj, ok? Alors, voici le lien pour pouvoir écouter la chanson et compléter les espaces blanches que vous trouverez aussi à l'exercice 3, page 79. En ce qui concerne le lexique nouveau, fouillez, gërmoj, une semelle thembra, le gazon, lëndin, le merle është një lloj zogu, e keni edhe në foto tek ushtrimi 4, grize, dehem, crevet në tekst ka kuptimin zbuloj ose zbart, por do të shikojmë që ka edhe një kuptim të dytë, për shembull lodhje, stërmundim, madje edhe vdekje në tekste të caktuara. Comme devoir, vous allez compléter les exercices de 1 à 6, page 79 sur le texte. Et enfin, je vous remercie pour votre attention et à la prochaine.